السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Edhe sot kam zgjedhur të rrëfej jetën e disa sahabëve të Bedrit. Sahabiu i parë të cilin do ta përmend është Amir ibn Rabia al-Muhajiri radhiyallahu anhu, i cili i përkiste fiqit Unus. Në kohën e ignorancës, ai kishte bërë aleancë me Hatab bin Nefilin, pra me baban e Omerit radhiyallahu anhu. Hatabi e kishte birsuar Amirin, prandaj ata e quanin edhe Amir bin Hatab. Por, kur zbriti shpallja e Kuranit sipas së cilës më tutje, çdo musliman për të treguar për ardhin e vet duhet të referohej gjithmonë prindërve biologjik, edhe Amiri në vend të nofkës Ibn Hatab tashmë njihe si Amir bin Rabia, pra nga babai i tij Rabia. Këtu kemi një porosi të qartë për ata që adoptojnë fëmijë nga të afërmit apo farefisi i tyre dhe nëpër dokumente apo karta të identitetit në vend të babait biologjik shënohet emri i personit që i ka birsuar. Fëmijët e tillë mësojnë për prindërit e tyre të vërtet vetëm kur arrin moshën e pjekurisë. Dhe kur shfaqen problemet, ata më shkruajnë duke sugjeruar disa zgjidhje të ndryshme. Përveç atyre fëmijëve që adoptohen nga institucione përkatëse dhe emri i prindërve biologjik mbahet i fshehur në të gjitha rastet të tjera. Duhet vepruar gjithmonë në bazë të kësaj dispozite kuranore. Meqë Amiri radhiyallahu anhu ishte aliati Hatabit, prandaj Omeri radhiyallahu anhu dhe Amiri radhiyallahu anhu ruajtën raporte të ngushta miqësore deri në fund të jetës. Amiri pranoi Islamin qysh në zalafillën e tij, kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ende nuk që e strehuar në Dar-e Erkem. Amir ibn Rabia radhiyallahu anhu ishte mërguar bashkë me bashorten e tij Leila bint Hasma radhiyallahu anha drejt Abisinis dhe më vonë u kthye në Medinë. Pastaj ai mërgoi drejt Medinës. Bashortja e tij Leila bint Hasma radhiyallahu anha shquhet në historinë e Islamit si gruaja e parë që emigroi në Medinë. Amir ibn Rabia radhiyallahu anhu mori pjesë në të gjitha betejat e profetit sallallahu alaihi wasallam. Ai ndroi në jetë në vitin 32 pas hijretit.
Amir ibn Rabia ka transmetuar këtë thënie profetike, ku profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: nëse shikoni një gjenaze që kalon para jush dhe ju nuk dëshironi ta pasoni atë, pra ta ndiqni atë, ta shoqëroni atë, atëherë duhet të qëndroni në këmbë derisa ajo të kalojë apo të vendoset në tokë, pra trupi të vendoset në tokë. Periudha e kalifatit të Hazret Osmanit radhiyallahu anhu shënoi edhe fillimin e trazirave të rëmueshme dhe njerëzit filluan t'ia përbuzin punën dhe ta kundërshtojnë atë. Abdullah bin Amiri ka transmetuar që babai i tij, Amir bin Rabia radhiyallahu anhu, gjatë kësaj periudhe të trazuar, u zgjua një natë për ibadet, për të adhuruar Zotin. Pas namazit, ai u shtri në shtrat për të pushuar dhe pa një ëndër. Në ëndër kishte dëgjuar fjalat ngrihu dhe lutu Zotit që ai ta shpëtojë ty nga këto ngatresa, ashtu siç ka shpëtuar robërit e tij të sinqertë. Kështu Amir bin Rabia radhiyallahu anhu u ngrit për falje dhe bëri lutje ashtu siç kishte parë në ëndër. Pas kësaj ai u sëmur rënd dhe derisa që i gjallë nuk doli dot nga shtëpia. Ai ndroi jetë në këtë gjendje dhe në këtë mënyrë Allahu e shpëtoi atë nga trazirat e rrezikshme. Amir ibn Rabia radhiyallahu anhu ka rëfyer se në hax ai po e shoqëronte të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe gjatë ritualit të tevafit, profetit sallallahu alaihi wasallam ju kaput lisja e kapucës. Amiri i tha: "O profet, më lejoni ta rregulloj këtë?" I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj: "Po më bën privilegj dhe mua nuk më pëlqen të privilegjohem ndaj të tjerëve." Kjo tregon se sa shumë kujdesej i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam për të ruajtur thjeshtësinë e tij dhe i pëlqente t'i kryente punët vet. Njëherë Amir ibn Rabia radhiyallahu anhu pranoi dikë si musafir. Ai u kujdes për të gjitha nevojat e tij dhe e nderoi me një pritje të ngrohtë. Ai gjithashtu rekomandoi këtë musafir te i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam lidhur me kërkesën e tij, pra të musafirit. Kur musafiri u kthye nga takimi me profetin sallallahu alaihi wasallam dhe ai e njoftoi Amirin se kishte kërkuar të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam pronësinë e një lugine, e cila nga vlera konsiderohej më e mira në Arabi. Dhe i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ja kishte falur bujarisht atë luginë. Musafiri kishte dëshirë t'i dhuronte Amirit një pjesë të kësaj lugine, që t'i shërbente atij dhe më pas edhe fëmijëve të tij. Amir ibn Rabia radhiyallahu anhu refuzoi me mirësjellje dhe i tha: "Unë nuk kam nevojë për këtë copë toke, sepse sot është shpallur një sure e cila na ka larguar mendjen nga dunjaja. Allahu ka thënë: "Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun." Njerëzve u është afruar koha për të dhënë llogari, por ata vazhdojnë të jenë të shkujdesur e të shmangur. Druajtja dhe frika ndaj Zotit te këta yje të ndritshëm gjendej në një shkallë shumë të lartë. Me të vërtetë, ata kishin refuzuar dunjan dhe kishin përqafuar ahiretin. Amir ibn Rabia radhiyallahu anhu ka transmetuar që Zaid bin Amru i kishte thënë: "Unë kam ndjekur fenë e Ibrahimit dhe kam kundërshtuar popullin tim. Po pres me padurim ardhjen e një profeti në pasardhësit e Ismailit alayhis salam, i cili do të quhet Ahmed. Druhem të mos ia gjej kohën. Megjithatë, unë i bindem atij dhe dëshmoj që
që ai është i vërtet dhe është i dërguar i Zotit. Nëse ti gëzon epokën e këtij profeti madhor, përcjellja selamin tim. Unë do të të tregoj shenjat e tij, që ta njohësh atë lehtësisht. Ai nuk është as i gjatë e as i shkurtër. Flokët e tij nuk janë as të dendur e as të rrallë. Syt do t'i ketë gjithmonë të skuqur, ndërsa në mes të shpatullave do të ketë një nishan si shenja e profetësisë. Ai do të quhej Ahmed dhe ky qytet i Mekës do të jetë vendlindja e tij, ku ai do të themelojë bashkësinë e tij. Por populli i tij do t'i refuzojë mesazhin dhe do të detyrojë atë të largohej nga këtu. Ai do të shpërngulet në Yathrib, pra në Medinë, por më vonë misioni i tij do të mbizotrohej katërqipërisht. Mos u bjerë pre e mashtrimit. Unë kam shkelur të gjitha qytetet për të gjetur fenë e Ibrahimit. Unë i kam pyetur hebrejnë, të krishterët dhe istarët e zjarrit, dhe ata që të gjithë më kanë treguar se kjo fe është pas nesh. Ata më kanë treguar po këto shenja që unë ta kam thënë. Pas ti s'do të ketë më asnjë profet. Amir ibn Rabia radhiyallahu anhu ka thënë: kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam shpalli deklaratën e tij, unë i tregova rastin e Zaid bin Amrus. Ai më tha: unë e kam parë në xhenet teksa ecte duke zvarritur veshje. Nga fjalët nuk do të ketë më profet pas tij, nuk duhet kuptuar që kjo thënie përgënjeshtron profecinë profetike për ardhjen e një profeti të nënshtruar. Kjo thënie tregon se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam është profeti i fundit me ligj, dhe pas tij nuk do të ketë më asnjë shariat të ri. Kurani famlart dhe thëniet profetike na bëjnë me dijeni se tani mund të vi ai profet i cili do t'i nënshtrohet dhe do t'i bindet të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte vendosur lidhjen vllazërore të Amir ibn Rabias me Yazid ibn Mundhirin radhiyallahu anhu. Amir ibn Rabia radhiyallahu anhu ndroi jetë vetëm pak ditë pas martirizimit të Osmanit radhiyallahu anhu. Hazret Haram ibn Milhani radhiyallahu anhu i përkiste fisit Beni Nejarit të Ansarve. I ati ti quhe Malik bin Khalid, ndërsa jama Melika bint Malik. Një ndër motrat e tij, Selim, ishte martuar me Abu Talha al-Ansariu radhiyallahu anhu dhe nëna e Enes bin Malikut, dhe ishte nëna e Enes bin Malikut radhiyallahu anhu. Motra tjetër quhe Haram dhe ishte martuar me Ubada ibn As-Samitin radhiyallahu anhu. Haram ibn Milhani radhiyallahu anhu ishte daja i Enes bin Malikut radhiyallahu anhu. Ai kishte marrë pjesë në luftën e Bedrit dhe Uhudit dhe kishte rënë dëshmor në ngjarjen e Bir al-Maunës. Enes bin Maliku radhiyallahu anhu ka transmetuar që disa persona i takuan të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i kërkuan për të dërguar disa musliman që t'u mësonin Kur'anin dhe Sunetin. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nisi një grup prej 70 ensarësh, të cilët e dinin mirë Kur'anin bashkë me këta persona. Ndër këta persona që edhe daja im Haram ibn Milhani radhiyallahu anhu. Këta njerëz studionin dhe mësonin Kur'anin dhe predikonin ndërmjet njëri tjetrit gjatë natës, ndërsa gjatë ditës sillin ujë në xhami, grumbullonin dru në pyll dhe e shisnin në treg për të furnizuar sahabat e Sufas dhe njerëz të varfër. Kam rrëfyer ngjarjen e Bir Maunës para disa muajsh në lidhje me historinë e Haram ibn Milhanit radhiyallahu anhu, po ashtu disa herë të tjera. Tani do t'ju tregoj disa transmetime të tjera të Buhariut që nuk janë përmendur më parë. Enes bin Maliku radhiyallahu anhu ka transmetuar se kur u godit Hazret Haram ibn Milhani radhiyallahu anhu nga shtiza,
Ai mori gjakun dhe lagu fytyrën dhe kokën dhe u shpreh fusto bi rabbil Kaaba. Pasha Zotin e Qabes kam triumfuar. Enes bin Maliku radhiyallahu anhu ka transmetuar që disa persona nga fiset Reil, Dhekwan, Usayya dhe Banu Lihyan erdhën te i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i thanë që kishin pranuar Islamin. Ata kërkuan që profeti sallallahu alaihi wasallam t'i ndihmonte ata kundër popullit të tyre. Për t'i mbështetur ata, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dërgoi 70 sahab ansar. Hazrat Enesi radhiyallahu anhu shton që ne i quanim lexues të Kuranit. Pra këta persona që ishin 70 persona quheshin lexues të Kuranit. Ata gjatë ditës mblidhnin dru, kurse gjatë natës faleshin. Këta vizitor i shoqëruan ansarët deri në birin Mauna dhe atje i masakruan me tradhti, me pabesi. Enes bin Maliku radhiyallahu anhu ka gjithashtu transmetuar që pas martirizimit të këtyre hafizave, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte lutur 30 ditë rregullisht me mallëngjim të thellë. Në një transmetim tjetër ai rëfen se kurrë nuk ishte parë profetin sallallahu alaihi wasallam kaq të trishtuar siç ishte pas ngjarjes së Biri Maunës. Në një transmetim Enes bin Maliku radhiyallahu anhu ka thënë që pas kësaj ngjarjeje i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam për një muaj rresht lute kundër disa fiseve të Banu Sulaimit, kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte dërguar 40 apo 70 persona të idhujtarët për t'u mësuar fen. Këto fise i rrethuan ata dhe i ekzekutuan, edhe pse ata kishin nënshkruar një marrëveshje me profetin sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hishami në historinë e tij ka shënuar këtë ngjarje duke cituar dëshminë e Xhebar bin Selmas, i cili ndodhe aty bashkë me Amru bin Tufailin dhe më vonë kishin pranuar Islamin. Ai rëfen: arsyeja që më nxiti drejt Islamit ishte që në birin Mauna kisha qelluar një person me shtiz mune mes krahëve, e cila ja përshkoi të jëndan. Pastaj e dëgjova duke teksa thoshte fusto bi rabbil Kaaba. Pasha Zotin e Qabes kam triumfuar. Unë i thash vetes, si pas ka triumfuar ai? A mos e ka martirizuar? Xhebari pyeti të tjerët për këtë shprehje dhe ata më thanë se kjo do të thotë se ai ka arritur martirizimin. Atëherë kuptova se me të vërtetë ai kishte triumfuar në sy të Allahut. Janë ngjarje të ngjashme nga historia e disa sahabëve të cilët synonin vetëm kënaqësinë e Allahut dhe arritjet e kësaj bote nuk u bënin asnjë përshtypje. Për shkak të synimit dhe sakrificës së tyre, Allahu gjithashtu shprehu pëlqimin e tij ndaj tyre. Teksa martirizoheshin, këta sahabë lutën me këto fjalë: Allahumma balligh anna nabiyana anna qad laqinaka faradhina anka wa radhita anna. O Allah, lajmëroje të dërguarin tënd për gjendjen tonë, që ne jemi bashkuar me ty, duke qenë të kënaqur prej teje dhe ti e kënaqur prej nesh. Hazret Enesi radhiyallahu anhu ka transmetuar që Xhibrili alayhis salam zbriti te i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i njoftoi që ata sahab janë bashkuar Allahut dhe ai është i kënaqur prej tyre. Hazret Mirza Bashir Ahmed sahibi radhiyallahu anhu ka përshkruar këtë ngjarje me këto fjalë në veprën e tij Sirat Khatumun Nabiyyin. Ai shkruan: ngjarja e birit të Maunës dhe Raji'it shfaqen indinjatën dhe urrëtien që fiset arabe mbanin ndaj Islamit dhe muslimanëve. Kjo mëri i nxinte për të përdorur çdo gënjeshtër, shpifje apo tradhti sado të poshtër ndaj Islamit, ndërsa muslimanët, pavarësisht mençurisë dhe vigjilencës së tyre, për shkak të mirdashjes së tyre prej besimtarëve, binin prej të mashtrimit të tyre. Ata musliman që uftuan dinakërisht nga armiku zullumqar, gjoja për të mësuar fen,
qenë hafiza të Kuranit, xhamatllint e rregullt, të cilët e kujtonin Zotin në një çoshe të xhamisë dhe kalonin jetën në skamje dhe mjerim. Kur ata mbritën në vendin e tyre si musafir, u masakruan barbarisht. Ndonse dhimbja e këtyre ngjarjeve ishte shumë e madhe, por i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk ndërmori asnjë aksion ushtarak ndaj katilëve gjakatar të Rebiut dhe Biri Maunës. Për 30 ditë, çdo ditë në namazin e sabahut, ai rregullisht lutej kundër fisëve Ra'il, Dhekwan, Usayya dhe Banu Lihyan, duke përmendur emrat e tyre duke thënë: "O Allah, ki mëshirë ndaj nesh." Dhe ndaloi dorën e armiqve të Islamit, të cilët për ta zësuar fenë tënde po derdhin barbarisht dhe mizorisht gjakun e muslimanëve të pafajshëm. Për të ndaluar dorën vrasëtarit të armikut dhe për të tërhequr ndihmën e Zotit, edhe neve na nevojiten këto lutje. Vetëm Allahu mund t'i ndëshkojë ata dhe mund të lehtësojë gjendjen tonë. Hazret Saad ibn Khola radhiyallahu anhu ishte një sklav të cilin e kishte liruar Abi Ruhem ibn Abdul Uzay al-Amiri radhiyallahu anhu. Ai pranoi Islamin në fillim dhe ishte prej muslimanëve të parë, po ashtu duke mërguar drejt Abisinis me grupin e dytë të muslimanëve, ai ju bashkua muhaxhirëve të parë. Kur mërgoi drejt Medinës, Saad ibn Khola radhiyallahu anhu u strehua te Kulthum ibn Hidem radhiyallahu anhu. Sipas Ibn Ishaqut, ai kishte marrë pjesë në luftën e Bedrit. Ai që vetëm 25 vjeç kur luftoi në Bedër. Për kësaj ai ishte i pranishëm në luftën e Uhudit, Handekut dhe në marrëveshjen e Hudabiyes. Ai u martua me Sabia al-Islamia. Saad ibn Khola radhiyallahu anhu ndroi jetë në kohën e Haxhit të Lamtumirës. Gruaja e tij kishte lindur fëmijë pas vdekjes së Saadit. Pas lindjes së fëmijës, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i tha gruas së tij: "Qad halalti fankihi man shi'ti." Tashmë je lejuar të martohesh me këtë duash. Përveç Muhammed ibn Jarir al-Tabariut, të gjithë janë të mendimit që Saadi ibn Khola radhiyallahu anhu kishte ndruar jetë në kohën e Haxhit të Lamtumirës. Tabariu ka thënë që ai, pra Saad ibn Khola radhiyallahu anhu, kishte ndruar jetë në vitin e 7 të Hijretit, pra para Haxhit të Lamtumirës. Hazrat Abul Hasan Malik ibn al-Tayyahani al-Ausi radhiyallahu anhu, emri i tij vërtet ishte Malik, por ai njihej me nofkën Abul Hasan. Nëna e tij, Leila bint Atik, kishte preardhje nga fisi Beleja. Shumica e studiuesve kanë lidhur Abul Hasamin me degën Beleja të fisit Aus. Ai ishte aliat me Bani Abdul Eshhel. Muhammad bin Umeri ka shkruar që Abul Hasemi qysh në kohën e ignorancës e urrente idhujtarin dhe shprehe kundër tyre. Asad Bara dhe Abul Hasemi besonin në Tauhid dhe këta të dy, sahab ensar, përqafuan Islamin në Mekë qysh në fillim. Sipas disa historianëve, kur Asad bin Dharara u kthye në Medinë pasi që kishte pranuar Islamin bashkë me 6 persona të tjerë në Mekë para beslizjes së parë, ai ja përsoli këtë mesazh edhe Abul Hasemit. Meqë Abul Hasemi radhiyallahu anhu po kërkonte fenë vërtet, ai menjëherë pranoi Islamin. Ai ju bashkua delegacionit të dytë prej 12 personave, i cili kishte pranuar profetin sallallahu alaihi wasallam në Mekë dhe kishtin bërë beslidhjen e parë në dorën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Mirza Bashir Ahmedi radhiyallahu anhu ka shkruar: i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i takoi këta persona në një lugin larg njerëzve të tjerë. Ata i njoftuan për gjendjen e Medinës, pastaj që të gjithë
kishin bërë beslidhje në dorën e profetit në mënyrë të rregullt. Kjo beslidhje do të vendoste gurthemelin e Islamit në Medinë. Përderisa nuk ishte shpallur lejimi i xhihadit të armatosur, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u mori zotim me poto fjalë me të cilat ai merrte zotim nga gratë, që të besonin në një Zot dhe kur nuk do t'i bënin shok Allahut, nuk do të viznin, nuk do të bënin kurvëri, do t'i shmangeshin vrasjes, nuk do të bënin shpifje dhe që do t'i bindeshin profetit në të gjitha veprat e mira. Pas këtij zotimi, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u tha: "Nëse do t'i qëndroni besnik këtij zotimi, do të fitoni xhenetin. Por nëse shfaqni lëkundje dhe dobësi, atëherë çështja juaj i takon Zotit, dhe ai do të veprojë me ju ashtu siç e do." Në historinë islame, kjo beslidhje njihet si beslidhja e parë të Uqbas, sepse ai vend quhej Uqba dhe ndodhe midis Mekës dhe Minas. Fjala Uqba do të thotë rruga malore. Ebul Hesimi radhiyallahu anhu, që për atyre 6 personave të atij populli, të cilët pranuan Islamin në Mekë dhe këtë mesazh ai u apërsoli edhe të tjerëve në Medinë. Sipas një transmetimi, ai që ensariu i parë që takoi të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam në Mekë. Sipas të gjithë studiuesve, Ebul Hesimi radhiyallahu anhu ishte i pranishëm në beslidhjen e dytë të Uqbas, kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam zgjodhi 12 neqib nga 70 ensar. Ebul Hesimi ishte një prej këtyre neqibëve. Neqibi do të thotë i ditur, i përgatitur, dhe këta ishin caktuar si udhëheqës apo mbikëqyrës ndaj muslimanëve të tjerë. Sipas një transmetimi, në kohën e beslidhjes së parë, Ebul Hesimi u shpreh: "O i dërguari i Allahut, ne kemi nënshkruar disa marrëveshje me fiset të tjera. Kur ne do të pranojmë Islamin dhe do të bëjmë beslidhje me ju, atëherë ju do të vendosni për fatin e këtyre marrëveshjeve." Ebul Hesimi gjithashtu tha: "O i dërguari i Allahut, tani ne lidhemi me ju. Kur Allahu do t'ju ndihmojë e ju do të triumfoni mbi popullin tuaj, mos u ktheni te populli juaj, duke u ndarë nga ne." I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam buzëqeshi dhe tha: "Tashmë gjaku juaj është bërë gjaku im. Tani unë jam prej jush dhe ju jeni prej meje. Ai që shpall luftë ndaj jush lufton me mua, ndërsa ai që shtron dorën e pajtimit me ju pajtohet me mua." I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam pas mbritjes në Medinë vendosi vllazëri midis Osman ibn Madhunin dhe Ebul Hesemin radhiyallahu anhu. Hazrat Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu ka transmetuar në Buhari që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam vizitoi një ensar i cili shoqërohej me shokun e tij. Profeti u tha: "Na jepni pak ujë nga shakull, ose do të pim këtu nga burimi." Ensariu i përgjigj: "O i dërguari i Allahut, unë kam ujë që kisha ruajtur mbrëm. E jani drejt kasolles." Ky ensar ishte Ebul Hesemi, i cili shoqëroi të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe shokun e tij. Ai u soli ujë dhe pastaj qumësh të freskët, dhije, që ai sapo kishte miel dhe ata e pinë. Në një transmetim të Jabir bin Abdullahut, Abul Hesem at-Tayyihani përgatiti një gosti për të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij dhe i ftoi ata. Pasi që përfunduan së ngrëni, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u tha sahabëve: "Kthejani të mirën vllajt tuaj." Ata e pyetën: "O i dërguari i Allahut, si mund t'i kthejmë atë?" Ai u përgjigj: "Kur njeriu shkon në gosti të dikush, pasi që ka përfunduar së ngrëni dhe ka pirë ujë, i duhet të lutet për të. Kjo është shpërblim për atë person. Këtu janë veti të çmuara që mbajnë vlerë kanë një vlerë të madhe për muslimanët." Abu Huraira
radhiyallahu anhu ka transmetuar se një herë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam doli nga shtëpia në një kohë kur njerëzit në përgjithësi rrinin në shtëpi dhe nuk dilnin për të takuar njëri tjetrin. Atëherë, pra ishte koha e pushimit. Atëherë e takoi Abu Bekri radhiyallahu anhu dhe profeti e pyeti: "O Abu Bekr, çfarë të shtyu të vije këtu?" Ai u përgjigj: "Kam dalë të takoj të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. E t'ia shikoj fytyrën dhe ta përshëndes." Nuk kaloi shumë që ju bashkua edhe Omeri, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e pyeti edhe atë: "O Omer, çfarë të ka sjell këtu?" Omeri u përgjigj: "O profet, kam uri." Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha: "Edhe unë jam i uritur." Pastaj ata të gjithë u nisën drejt shtëpisë së Abul Hethem Ensariut. Ai kishte shumë bagti dhe rënja hurme. Duke mos e gjetur në shtëpi, dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e pyeti bashorten e tij: "Ku është burri yt?" Ajo tha që ai kishte shkuar për të sjell ujë të pishëm. Pas pak u kthye edhe Abul Hethemi duke mbartur shakullin me ujë. Ai e vuri në një qoshe dhe e përqafoi të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe përshëndeti atë. Abul Hethemi i shoqëroi këta 3 miq deri në kopsht dhe shtroi një çarçaf. Pastaj nxitoi drejt kopshtit dhe soli një tufë të mbushur hurmash. Ai tha: "O i dërguari i Allahut, desha që të zgjidhni kokra të pjekura sipas dëshirës suaj." Atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam, Abu Bekri radhiyallahu anhu dhe Omeri radhiyallahu anhu hëngrën hurma dhe pinë ujë. Pastaj i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: "Pasha Allahun, hija e lehtë, uji i ftohtë dhe hurma të freskëta, këto janë mirësitë e Allahut, për të cilat do të jepni llogari në ditën e Kiametit." Kur Abul Hethemi u ngrit nga vendi për të përgatitur ushqimin për ta, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e porositi: "Mos therni dhi qumështore." Atëherë Abul Hethemi theri një kec dhe mishin e pjekur shtroi para profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe të gjithë hëngrën prej tij. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam pyeti: "A ke ndonjë shërbëtor?" Abul Hethemi u përgjigj: "Jo." Profeti i tha: "Kur të kemi rob lufte e jani te ne." Pastaj kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte 2 rob lufte, i erdhi Abul Hethemi. Profeti sallallahu alaihi wasallam e porositi për të zgjedhur njërin prej tyre. Abul Hethemi i tha: "O profet, ju lutem, zgjidhni ju për mua." I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: "Al-mustasharu mu'taminun." Al-mustasharu mu'tamanun. Njeriu të cilit i kërkohet këshill është i besueshëm. Pra edhe ne duhet t'i kushtojmë vëmendje ndaj këtij parimi të rëndësishëm, sepse kujtdo që i kërkohet këshill duhet të jap këshillën më të mirë. Pastaj profeti sallallahu alaihi wasallam i zgjodhi dhe tha njërin dhe tha: "Unë e kam parë duke u falur." Pra këtë person e kam parë duke u falur dhe i përmendi edhe disa veti të tjera, siç ishin sinqeriteti dhe përmendja e Allahut. Ai gjithashtu e porositi Abul Hethemin se duhet të sillej mirë me të. Abul Hethem u kthye në shtëpi dhe ja tregoi bashortes porosin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Ai i tha: "Ti nuk mund të plotësosh porosin e profetit sallallahu alaihi wasallam për mirësjellje ndaj shërbëtorit." Kjo tregon shembullin e lartë të karakterit të kësaj familjeje. Ajo ishte grua, kishte punë të rënda dhe nuk kishte asnjë shërbëtor. Ndërsa tani kur i vjen mundësia, ajo i thot bashortit që e vetmja mënyrë për të ndjekur porosinë e profetit sallallahu alaihi wasallam ishte që ai ta lironte këtë shërbëtor. Abul Hethemi veproi sipas këshillës së gruas dhe menjëherë e liroi atë. Ky është sjellja e lartë të këtyre besimtarëve. Abul Hethemi radhiyallahu anhu qëndroi krah për krah me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam në luftrat e Bedrit, Uhudit, Handekut e të tjera. Pas martërzimit të Abdullah bin Ravahas,
në luftën e Motas, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte dërguar Ebul Hethimin në Hajber për ta llogaritur prodhimin e hurmave. Pas vdekjes së të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, Ebu Bekri radhiyallahu anhu deshi të dërgonte Ebul Hethimin me këtë mision. Por ai nuk pranoi dhe kërkoi ndjes. Ebu Bekri radhiyallahu anhu e pyeti: "Por në kohën e Profetit sallallahu alaihi wasallam ju keni udhëtuar për të llogaritur prodhimin e hurmave?" Ebu Hethimi u përgjigj me malëngjim: "Sigurisht, kam shkuar për këtë detyrë, por kur kthehesha nga misioni, Profeti sallallahu alaihi wasallam lutej për mua. Ai kërkoi ndjes sepse ishte në gjendje emocionale dhe kujtonte me mall kohën e Profetit sallallahu alaihi wasallam." Këta sahab ishin njerëz besnik që shfaqnin bindje në çdo situatë. Nuk kishte asnjë mundësi që ai ta kundërshtonte Ebu Bekrin radhiyallahu anhu. Nëse ai i kërkonte përsëri, pra nëse ai i jepte këtë porosi asnjëherë, nuk kishte mundësi që Abu Hethimi të refuzonte atë. Mos përsëritja e urdhërit nga Abu Bekri radhiyallahu anhu tregon gjithashtu që ai mirëkuptoi gjendjen e tij emocionale. Kur Hazret Omeri radhiyallahu anhu dëboi hebrejt e Khajberit, ai gjithashtu dërgoi një ekspedit me disa ekspert për të llogaritur vlerën e pronave të tyre. Për këtë qëllim ai dërgoi Abul Hethimin, Farwa ibn Amr dhe Zaid bin Thabitin radhiyallahu anhum, të cilët llogaritën vlerën e tokës dhe hurmave të tyre, pra të banorëve të Hajberit. Hazret Omeri radhiyallahu anhu urdhëroi për të paguar gjysmën e kësaj vlere, që ishte më shumë se 50.000 dirham. Shikoni, Abul Hethimi radhiyallahu anhu ndoqi porosinë e kalifit dhe bëri një udhëtim të gjatë. Kjo tregon që me kalimin e kohës ai nuk kishte më atë gjendje emocionale që kishte pasur pas vdekjes së Profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe e cila mund të pengonte atë në këtë detyrë. Abul Hethimi radhiyallahu anhu ka transmetuar që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: ai që përshëndet duke thënë assalamu alaikum, do me thënë paqja qoftë mbi ju, i shkruhen në llogari 10 vepra të mira. Ai që përshëndet duke thënë assalamu alaikum wa rahmatullah, pra paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi ju, i shkruhen 20 vepra të mira. Ndërsa ai që përshëndet me fjalët assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, paqja, mëshira dhe bekimet e Allahut qofshin mbi ju, i shkruhen 30 vepra të mira. Lidhur me datën e vdekjes së tij ekzistojnë mendime të ndryshme. Sipas disave ai kishte ndruar jetë në kohën e Omerit radhiyallahu anhu, ose në vitin e 20 apo 21 të Hijretit, ose në vitin 27 të Hijretit, duke luftuar në luftën Safain në krah të Aliut radhiyallahu anhu. Kjo është historia e disa sahabëve të shkëlqyer të Profetit sallallahu alaihi wasallam, të cilët në lanë një jetë shembullore dhe na ndriçuan aspekte të ndryshme të besimit. Allahu u lartësoft gradat shpirtërore. Pas namazit të xumas do të udhëheq 2 gjenaze në mungesë. Gjenazja e parë i përket Sahibzada Mirza Majid Ahmed Sahibit, i cili ishte djali i Hazrat Sahibzada Mirza Bashir Ahmed Sahibit dhe ka ndruar jetë më datën 14 gusht në moshën 94 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Në vitin 2000 ai ishte operuar për probleme të zemrës në Amerikë, pas të cilit pasoi paralizë dhe që për asaj kohe ka qenë i shtrirë. Ai ishte lindur më datën 18 korrik në vitin 1924 te Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi dhe zonja Server Sultan Begum Sahiba. Mësimet të para, arsimin e parë kishte kryer në Kadian, në Talimul Islam High School, në shkollën Talimul Islam High në Kadian, dhe në vitin 1949 kishte ndjekur dhe kishte kryer master në histori me një rezultat të shkëlqyer në kolegjin e shtetit në Lahore,
Kur njerëzit e përshëndetën dhe përgëzuan Sahibzada Mirza Bashir Ahmed Sahibin për suksesin e djalit, ai ndër të tjerat kishte shkruar: Xhamati i besimtarëve mbështetet te njëri tjetri në raste gëzimi apo trishtimi, dhe gjen kënaqësi, rehati dhe forcim nga mbështetja e ndërsjell. Me të vërtetë kjo është pika qendrore e konceptit të xhamatit. Kam një kërkesë modeste për miqtë e mi, që përveç urimeve të tyre në këtë rast gëzimi, të luten që Allahu i Madhërisëm, ashtu siç ka thënë detyrinë fizike, t'i dhurojë edhe dijen e vërtetë dhe i mundësoft për të kthyer atë në vepër, sepse ky është synimi dhe qëllimi i jetëve tona. Më 7 maj 1944, Mirza Mujid Ahmed Sahibi kishte dedikuar jetë për të shërbyer xhamatit, ndërkohë vazhdoi edhe mësimet në mënyrë paralele. Në dhjetor të vitit 1949, ai u regjistrua në Xhamiatul Mubashirin, ndërsa në korrik të vitit 1954 ai përfundoi studimet në Xhamia. Në ditën e 3 të Gjelses Salanas, më 28 dhjetor 1950, Hazrat Khalifi Dyut radhiyallahu anhu kishte shpallur martesën e tij me Sahibzadi Qudsia Begum Sahiba. Ai nga fëmijët e tij është Nusa Jan Sahiba, e cila është bashortja e Mirza Nasir Ahmed Sahibit. Një djalë është Mirza Mahmud Ahmad, pastaj është një vajzë Durre Thamin, dhe martuar me djalin Emir Mahmud Ahmad Sahibit. Pastaj Mirza Ghulam Qadir Sahib, martir, ishte gjithashtu ndër djemtë e tij, dhe pastaj është Sayyid Mir Daud Ahmed Sahib. Pra ka 5 vajza. Në korrik 1954, Sahibzada Mirza Mujid Ahmed Sahibi përfundoi titullin, pra mbrojti titullin e shahidit dhe u caktua më 20 shtator në vitin 1954 në Talimul Islam College në Rabwa, dhe pastaj më 4 nëntor në vitin 1956 ai u dërgua si drejtor i një shkolle në qytetin Kumasi të Ganës. Ai u kthye në vitin 1963 në Pakistan, pastaj vazhdoi sërish shërbime në Talimul Islam College, por kur ky kolegj u kthye në një ndërmarrje në një institucion shtetëror në kohën e Butos, atëherë ai dha dorëheqje dhe dorëzoi një kërkesë që me që kishte dedikuar jetë në shërbim të xhamatit. Atëherë në 3 korrik në vitin 1975 ai u caktua zëvendës sekretari i arsimit në xhamat. Pastaj kur Kalifi III Rahimullah Alej bëri një turne në Amerikë dhe në vendet evropiane, ai pra i ndjeri shërbeu si sekretari i personal. Në vitin 1978 ai u caktua zëvendës Nazir Ala në Rabwa, dhe në vitin 1984 ai kishte dalë në pension. Dhëndri i tij Sayyid Mudaththir Ahmed Sahibi ka shkruar që ai ka përkthyer një pjesë të librit Siratul Mahdi dhe shkruante shpesh edhe shkrime në gazetën Al-Fazal. Ishte njëri intelektual, edhe shkrimet e tij të ndryshme janë botuar tashmë me titullin Nukta e Nazar, pra këndvështrim. Ishte njëri që kishte dëshirë të lexonte, dhe unë vetë kam parë disa herë duke studiuar në bibliotekën e xhamatit. Nusja e djalit të tij, Mirza Ghulam Qadir Sahibit, i cili kishte rënë dëshmor, pra e veja e djalit të tij ka shkruar që ishte njëri i dashur me sjellje dhe morale të larta, i donte fëmijët, ishte sinqert dhe tolerant. Kishte një veti që shumë shpejt përshtate me çdo moshë, sile si shok, si me fëmijë ashtu edhe me të rinjt. Edhe ishte kujdesur shumë për fëmijët e saj. Kaloi periudhën e gjatë të sëmundjes me durim dhe qëndrueshmëri, nuk shfaqte zemërim ndaj askujt. Edhe lidhjet i ruante me mirdashje
ishte njëri me gjykim dhe të mpret dhe të kishte një larg pamësi. Allah e falë dhe më shëroft të ndjerin dhe u mundësoft fëmijëve të tij për të vazhduar veprat e tij fisnike dhe u bëfshin shërbëtor besnik të kalifatit. Gjenazja tjetër i përket zonja Sayyida Nasim Akhtar Sahiba, e cila ishte bashortja e Muhammad Yusuf Sahibit dhe nga Amba Nuria në Shekhupura të Pakistanit. Ajo ka ndruar jetën në 27 korrik 2018, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ajo ishte mbesa e Vali Muhammad Sahibit, i cili ishte sahabi i Mesihut të premtuar selam, dhe ishte vajza e Qazi Din Muhammad Sahibit. Pas ndarjes së ndis, babai i saj ishte shpërngulur familjarisht nga Kadia në Rabwa dhe pas martesës ajo kaloi pjesën tjetër të jetës në fshatin Amba Nuria në Shekhupura. Ajo shërbeu me detyra të ndryshme të xhamatit dhe për 18 vjet shërbeu si kryetarja e organizatës së grave. Ishte shumë e kujdesshme për namaze, falte të tahajjudin, ishte shumë e dhemshur, i ruante fqinësi të mirë, ishte e thjeshtë dhe përulur. Vazhdimisht lexonte Kur'anin çdo ditë në mënyrë të rregullt, edhe me përkthimin dhe studionte atë, dhe jo vetëm që u mësoi Kur'anin fëmijëve, por edhe fëmijëve të tjerë që nuk ishin ahmedian. Një djalë i tij shërben si misionar në Mali, në Afrikën perëndimore, dhe kur ishte caktuar në Mali, atëherë ishte përhapur epidemia e Ebolës dhe njerëzit ishin friksuar dhe i thanë që të mos dërgonin djalin me këto kushte, me këto rrethana, dhe ajo i kthye me një herë që i kam dedikuar të dy djemt të mi në rrugën e Allahut, pas shumë lutjesh. Sot ata janë misionar dhe thirrës ndaj Allahut. Tani ata janë të Allahut, i takojnë Zotit. Ai e di se si dhe ku do ta shërbejnë ata. Unë krenohem vetëm se Zoti ju ka dhënë mundësi fëmijëve të mi për të shërbyer fesën e tij. Ai gjithashtu këshillonte fëmijët që të qëndrohen gjithmonë besnik ndaj beslidhjes ndaj Zotit. Djali i saj Nasir Ahmed Nasir është misionar në Mali, ndërsa djali tjetër Ansar Mahmud është misionar në Pakistan. Djali pra që ishte në Mali, që është shërben si misionar, për shkak të shërbimit nuk ka pasur mundësi të ishte i pranishëm në xhenaze. Allahu u dhënë sabër, u dhënë durim dhe qëndrueshmëri dhe u lartësoft të shkallës shpirtërore të ndjerës dhe u mundësoft pasardhësve të saj të vazhdojnë veprat e saj të mira. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر